4 ditë pas vrasjes së ish deputetit Pashko Ujka në qendër të Shkodrës, policia ka shoqëruar 20-vjeçarin Kristian Kelmendi. Burime thanë se Kelmendi është autori dyshuar i vrasjes dhe shoqëruar në komisariat me zgjidhjen e Sejndes, pasi janë gjetur shenja baruti në duar, të cilat po analizohen. Po kështu po merret në pyetje dhe Marian Kola, i cili dyshohet se është bashkëpunëtor në krim. Burime nga policia e Shkodrës thanë se të rinjve po kërkohen sqarime për natën e ngjarjes dhe marrëdhënien me viktimën. Nga të dhënat paraprake mësohet se Kristian Kelmendi nuk ishte kryer pagesën për një apartament që ishte bler tek Pashko Ujka, në një pallat në Shkodër. Ky dyshohet se është konflikt që ka çuar në vrasje pasi Ujka i ka kërkuar Kelmendit të liroj apartamentin, që e mbante prej disa kohësh në përdorim pa pagesë. 64-vjeçari u ekzekutua me armë zjarri me silencator. Mbrëmjen e 29 nëntorit në vendin e quajtur Lulishtja Universitetit të Shkodrës. Sipas skemës së ringritur nga hetuesit, autori e qelloi pas shpinë dhe u largua në këmbë. Pashko Ujka ka qenë deputeti i Partisë Demokristiane në vitet 2005-2009 dhe kryetari i komunës së Velipojës në vitet 2001-2015. Për 7 vitesh i shkëputur nga politika, Ujka ishte fokusuar në biznesin e ndërtimit, ku ka ndërtuar disa pallate në Shkodër dhe Velipojë, ndërsa prej një viti vonte nga një sëmundje e rëndë, ndaj lëvizjet i kishte të kufizuara dhe në shoqërinë e familjarëve.